Nitë kom jaran, je simpatik. Ma qëfar jaran? Edhe më libër shi... Po të dhamë që me flasë... Po të ka di gruje me dve janë në borë. Erën e ukit e ki. Ma shë ki gollë të ki. Erën e ukit. Ma shë për dhe janë që e mune. He, ta të gjithë një orë. Oshtë të bravër. Je me dve janë, erën e ukit e ki. Ma bjanë farë. Lukën ka me furë. Lukën, që më ndonë ti për këta se dhe ti ka që e rratë një kundra Albinin. Për Albinin? Po. Allahi, ta shumë s'po dijon se ku kalzua që 100 herë. Qa më t'kalzua mua për ta? E, ja ke pas shilu bilen. Aja ka fal dresit krejt. Po, a? Krejt ja ka fal dresit. A përdu që Renia ka ndollë se ti ke thonë ta Renia i ke në dollën? Albini hupi. Krejt, a? Po. I herë mas parit, ku kumë punë të sinë, dorën se u qiti, ku shë pat ka i pëndzia, ka i... që si ka i veterant, që atë struj me pagua. Po? Që të gjënë s'ka. S'ka ku gjënë aty, hiq. Për Albinin mështë të rrej në dijon. Kur ka mështë të rrej në dijon për Albinin? Ska gjo për ti. Ata si në konë, që ka thonë a e mjo po hajnë, ata shkuën. Njo shkuën u pëshida tje, tje t'i disë. Lëke t'i e konë edhe ishë pjestore o shtrisë lirëmtore të Kosovës, a hu? I keni mu u që gësë? Wallahi, billahi, që ka po thëmë. Ka 300 vetë bishin e rufëzatë. Po, a? Po si, unë mështëri e ko që va mirë po. Nuk më kanë thonë të ryshirë është nëna u që kesë. Edhe për sotë më thonë. Tonë më thonë nëna u që kesë. Unë u këmë dhënë krahë, u këmë dhënë dimë, sa këmë dhënë. Edhe vetë mja femë një konë që atëmë katonë. Po me rëgohën e taku në herë? Pa, këmë konë i gjallë po. Po, a? Po, po, këmë po, këmë fërë me ta, po, po, këmë konë i gjallë po, po. A i pak, pak, i me pak. Ne fitoj që të përbarsia dhe. Po, ka Ibrahim Ugove e ka fitua përvërsi. Aja ka fitua? Aja ka fitua me ljafës. Bravo, e vërtetë që është? Ljafës e ka fitua, nuk ka ban lanë lanë si që bëjmë na. E që e ka fitua me ljafës. Po për këta në hokë që janë, që ka me ndonë? Për hashimin e për kadriju që janë? Për hashimin, vëllaj, hashimi njëri me që më kanë, mirë ka ban, do të më full në rritë. Për shazotën i ka dhe në krah Prishtinë, që i ka dhe në krah Rëgovës ati, rëgovës jo, vësh Prishtinë, që i ka dhe në krah, dhe i ka dhe në krah shazotën rrugëve, gjithka, edhe e sa ka mund. Po, po, do të më full në rritë. Vësh bashkë kush ka dhe në krah, e kush e ka fitua, që ka dhe në votën matë madhen, nga Zmir Muhaxheri. E bravo, do të vite për gozë. Ati do të një dhe në dorën. Po, po, po. E ka vro Gjebrahili nga. Ka bo mirë. Malë. Po, po. Mirë ka bo, po, po. Gazman Muhaxheri. Albini. Jo, jo, Gazmini, Gazmini. Që që albini, nga lajle mësë më përmet, mo. Po, ne zëve, po, ja ke pas shëllu epizodën e po. E, Gazman Muhaxheri e ka zdrit kretë pejnë. Kretë rrugohën e ka zdrit, si tashën papu, që mund ishë më shku ati në për rrugë të gufës. Me në intervjiz bashkë për mu e ka pas shohë. Ko gjë kreqë? I hershat një. A go ti që shanon në vëty. Që shanon në vëty. Unë nuk jam me Albini pëse për ma shohë. Shohëja ati? Yes. Ma që shohën Albini e shohën vëtë vëtë. Albini është vizionari. Po njërke, jam i shpatë. Se po më shohën mua, s'po gëzëm i shohët Albini. Po për shohën e dhe ty se një ka hinë fillë. Fillë. Toni dimë. Që është ka përthumë, si grua, si burë, jashtërinia nështë i nuk di. Se ta në dimë që ka ka bon, aje, që ka ka bon i tjetëri, që ka ka bon i tjetëri, aje tjetëri, tonë. E ke vore atë fatë mirëdimen, si kur kustijet. Aju, si janë si vjedullak, ku ka të mirë apjeti. Ramush Haradini është si kur gjëreqin. Tha që si huti. Qa është në vetë? Asatej, thoqë. Se shra zotën më përkonë, thoqë, këtu që është nuk kretë, nuk ishë bërë. Nuk ishë bërë? Jo, vallohi, nuk ishë bërë. Ba blëk, po ta lifdana shimi, shabo të mi thonë për kësi? Jo, i thashë, inshallah. Po mi e këtë qëtërer me folonë me prita. Ja, vazhdo, hajtë. Ti e pushtetë? Kështë e për shëndet Lokën, mi abo do pytje, me shëndet që shi e? Shumë bukur. Fort mirë koke. Ti më doke të paske vra Gjebrahilin. Po, 10 vjetë ja ka i bërë. A e ke gjujtë Gjebrahilin me pushka, me sakica? Allah, në datë Gjebrahilin dhe shka pushka gjujtë. E rrugë në papja kësa dhe ta janë pushkës. Qështë e ke kalu kohën rini? Në rini mirë, valoj, mirë, pra atë kohë mirë. Ta është buka të atë flenë mirë? Po, tana. Shqyqër, zotit një moftë. Në që pëm doke të Gjebrahilin e paske gjujt. E pëse ma dhe për mërë më të mirë, për do me inë koaliciana? Ja, koalicion, po qëre ona e Rëgovës në altë dhe ona Karadaki të në malit, kemë diferencë me këtë atë mëraves. Bashen dhvijes. Se këtë nërë kur kanë lypë konak,
i kanë lënë me degë në derë, nipin e vetë, si kanë shti mrena. E malësia, malët, dajmë kanë bërë konak, kanë vonë bukë, jenë konë ma mikë pritë sa ma krejtë. A dhe një asha qërë? Edhe këta, ti me shku të këta, a ideja e konga që kënohet ma mirë në përësën qytetë, dhe me thonë aja kongë, në zirë për qëtën e historive. Edhe këta, krejtë jenë të mirë, po, ta është unë atë kalzova, o dhesi që e ngre kërin, politikantë, edhe me quti një politikantë që të ka njës luftën, të ka liftu, të ka prunë që të liri, po hecë, ku kështë të thonë që si kanë ditë parës e shkenë, që kanë ditë rrugë pilloqë që një mi dalë, 500 shkolla me t'i maru t'i në Kosovë, edhe me shku me në Hagë, edhe sëtë me folë kesh për ta, ata gjinë nuk i dunë.